Shkolla e parë shqipe në rrethin e Përmetit festoi 115 vjetorin e themelimit të saj. Në këtë ditë të rëndësishme u zhvillua një sër aktivitetesh, ku nuk mungoi as prania e përfaqësuesve të pushtetit vendore lokal. Kryetaria bashkisë Përmet, Alma Hoxha, shprehur se kjo shkollë ka mbajtur një peshë të madhe për edukimin e shumë shumbrezave. Themelimi 115 vjet më parë i shkollës, dikur 7 marsi, do të thotë emrin e shkrimtarit. Nota Burga është një ditë e rëndësishme dhe ka një peshë të madhe në jetën arsimore të qytetit. Kjo shkollë ka përcjell mira breza ndësish që sot janë mësues, inxhinier, mjek, pedagog, profesor, mendim të shkencor, ekonomist, shkrimtar, sportist dhe japë kontributin e tyre në Shqipërinë dhe jashtë. Shumë nxënës të kësaj shkolle janë vlerësuar me medalje ari për rezultatet e shkëlqyera. Rrugëtimi 115 vjeçari kësaj shkolle janë vite që kanë ikur, por që kanë lënë gjurmë të rëndësishme brenda dhe jashtë Shqipërisë. U shpreh drejtoresha zyrës vendore arsimore Përmet Këlqyr, Anila Mihali. Krena çdo mësuesi kësaj shkolle që ka fatur atë dije dhe sot gëzon kohën në pension. Krena çdo drejtues i saj, krena çdo nxënës i dikushëm i saj, që sot është prindi i devotshëm i kësaj shkolle. Dhe të tjerë që brenda apo jashtë kufive, këtu e kanë rënë një copës zemre, në klasën ku mësuan, në banën ku shkruajnë dhe ushqyen me dashurinë e mësuesve të tyre. Gjejrasi të shprehë mirënjohje dhe rinë të thellë për ata mësimdhënës se sot nuk janë mesnesh, por për pushtimin e tyre e lanë shembull për më të rinj, që puna e mësuesit duhet ta ketë mision përveç se profesion. Drejtoresha e shkollës Nonda Bulka ka shprehur vlerësimet e saj për të gjithë brezat e arsimtarve që kanë përcjell dije tek brezat e rinj. Sot, në këtë 115 vjetor, teksa reflektori për rrugëtimin ton, i shënjuar nga rritje të panunda, momente të paharrueshme dhe mësime të vlerë, kujtojmë me respekt punën e gjithë drejtuesve e mësuesve të shkollës, kontributin e çmuar të gjithë brezave, mësues e nxënës, që me përkushtimin e pasionin e tyre kanë bërë që gjëndimi dhe vlerat e kësaj shkolle të lartësohen, duke evidentuar në darbukën si shëndër të ekselencës në arsim. Në fund të aktivitetit u shpërndan certifikata mirënjohje për mësuesit veteranë.